Ato janë mështri dhe kam, janë bo si, që, si kur jam e vdekor. Me 7 mars, në dhome ku ne, na kemi qenë, i pari është vëra Baljade. Pa. Pasi që ka qenë ofër, në dhome në tjetër ofër neve. Pasi është vëra Baljade, dhe po, jam e sigurt, pasi është vëra dhe Gjyshi, dhe baba e babushi, Hamza, besaj... Tankat kanë fillu mu afru afer shtëpis ton. Po. Kërë kanë fillu mu afru afer shtëpis ton, kanë gjujnë drejtim dhomës ton, pasi që djenë të atusisht e besimi me kushtrimin, ikbalin e blerimin, ata gjujnë drejtim tyne dhe ato pastaj kanë fillu gjithka bombardime në drejt dhomës ton. Kur e kuptuat se ka vdekur baba juaj edhe nana juaj, qëfar keni bërë në ato momente? Po, në ato momente... Sigurisht që e momente të trishtushme, të, po... Sigurisht, kur të shisht të gjitha ta, edhe pse nuk kam gjenë do një frikë, pas gjitha tyre që pasha se që pëndodhë, por normal... edhe mirë, jo, pasi kam shkelë në trupat e tyre. Përstoni fundit që është vëra, cili ka qenë? Keni qenë aty ofër ju në dhomën e juj? Po, ofër e, unë kam qenë, momentin e fundit, kemi mbetë vetëm one, motra ime Blerina, kushtrimi dhe hidajetja vajza Arifatit. Pasi unë kam dalë jashtë dhomës për mi shiku, mos ka necë ushtria sërbe, por ta mani jam dalë unë për dhomë, ata kam fillu me gjujtë në drejtim ti. Tem, edhe përsëri jam këthy në dhomë. Kur jam këthy në dhomë, kam pytë hidajetin se ku është kushtrimi, tha, ka dalë fillë mas teje. Kushtrimi ku edhe shifet në për incizime dhe foto që është vra në obar, nërsa kemi mbetë vetëm one me hidajetin dhe motra në Blerinën, ku jam... Pasi jam hinur mrena, sërbet kanë fillu, janë ofru ofër dhomës tonë dhe kanë gjujtë granata mrena dhe bume, ku vra hidajetja dhe kemi mbit ende gjallëve që one me motrën Blerina. Ata, kur janë ofru ofër sërbet ofër dhomës tonë, kanë fillu me thirë sërbeshtë. Me folë sërbisht dhe me, une kam fillu me shku në drejtim ty me, po përsëri kam ndru kajen, kam shku dhomen ku ka qenë Baljade me grut vet, pa ashtu ishte edhe besimi dhe gjyshja, dhe jam afru ofër Adiles, ofër magjës ku gatushin. Ato jam shtri dhe kam, jam bo si, që, si kur jam e vdekor. Blerinën motrën ti me kam lanë ato në dhomë pasi që ishte e plagosur gjithë në krej trupin. Dhe pastaj kanë hyrë forcat sërbe? Po, pastaj kanë hyrë forcat sërbe, kanë prejkë së cilën familjar temin, e kanë shikua janë gjallë, pa ashtu dhe Balina Dem, dhe kur i kanë po armë të shtu, i kanë marrë, kanë lozë me armë të shtu, kur janë afrua fërmije, kanë po si unë jam ende gjallë, dhe më kanë kopë, nga trupat e familjes time, më kanë qitë jashtë, mbra pa shtepis, ku motra ime Blerina ishte kanë ato e shtrir jashtë e vdikur. Ata e kanë nxjerrur jashtë motrën tuaj? Pasi, unë nuk e di, qysh ka shku deri ato, mirë po besoj si punë, do shta ka qenë, ose u shku vetë, ose kanë marë policia, dhe aja ka vdik pas gjitha tyre plagëve që ka marë. Besuar ta, e keni kuptuar ju se qëfar po flasin ata, e keni kuptuar gjuhën sërbe? Jo, kam folë shqipë. Kam folë në gjuhën shqipe? Po, kam folë në gjuhën shqipe, ku gjatë gjithë kohës që më kanë mbajtë, si të shtëpia ato, gjatë si atje në fabrikë municionit, gjithmonë kanë pytë ku është Hamza dhe Adimi. Se a janë vëra ata ato. Mirë po, mu më mërë një ide, thash, jo, Baljade me dhe babushi ata kanë dalë mëti jashtë vendit, janë Gjermanitë mi Gjarifat, pasje që a jesh atje me vlaone, me djallin e vetë dhe djallin e Ademit Lulzimi. Se keni thënë këtë besarta?
Zdi, me ndoha vetë me vetë, thash mos t'ja tregoj të vërtetën, edhe ndoshta do të ndjenin frikë se ata ende janë gjallë. Edhe pse do të dëshiroja të ishin gjallë, ashtu si që thëja one, po e vërteta ishte se ata u vranë në ditën e 7, me 7 mars. Dhe sigurisht që kjo është një lloj vërtete që keni thënë, sepse u besoj që ende janë gjallë. Po, ende janë gjallë. Gjithmonë, pas që herojt nuk